padyshim ka fansat më të çmendur, ja çfarë surprize i bëjnë ata. Tayna është një nga reperët më në zë në tregun ton muzikor. Reperja nga Kosova numëron një numër të madh fansash, të cilës shpeshherë kanë treguar se janë të aftë të bëjnë çuditëra për të. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këtë herë ndryshe nga dedikimet në letra apo gjeste në përkoncert, një fans ka zgjedhur një mënyrë të veçantë për ta përkrahur artisten. Një person ka vendosur në xhamin e pasëm të makinës së tij një pankartë të madhe ku duket Tayna dhe atishimi i rrjeteve të saj sociale. Ndiq këngëtaren më të mirë, Tayna, shkruhet në postimin e gjetur në makinë. Një mënyrë e zgjuar e fansit kjo për të marketuar artisten e tij të preferuar. Ky gjest është ndarë në Instagramin e saj dhe reperja, e cila nuk ka hezituar të shprehë emocionet. Jam e vdekur duke qeshur. Faleminderit kushdo që e ka bërë këtë. Dhe të bëni çfarë shkruhet aty, shkroi Tayna bashkëngjitur fotos.